Përshëndetje miqtë e mirë, ju shikues të Radio Televizionit 21. Ky është emisioni më i ri In and Out, në të cilin unë Granit Miftari çdo javë të mërkurën, të ejtën dhe të premtën do të jem këtu pranë jush për t'i dhënë më të rejat e personaliteteve publike nga vendi dhe bota. Të famshmit nga fusha e muzikës, artit e sportit janë gjithnjë shumë aktiv, qoftë me prurjet nga fusha profesionale, por edhe me zhvillimet nga jeta e tyre private. In and Out, këtë mërkurë në edicionin e tij të parë do të nisim me këngëtarën Vesa Smolica. Ajo për emisionin tonë ka ndarë për herë të parë disa nga arsyet e pjesëmarrjes së saj në festivalin e këngës Kënga Magjike. Çka e vënoi kaq shumë pjesëmarrjen e saj në këtë festival? Pse zgjodhi apo gëzohesh, të cilën do e dëgjojmë pas pak, e cilin çmim për ta marrë Vesa, shohim përgjigjet e saj. Përshëndetje gjithëve nga Vesa Smolica. Përshëndetje edhe ty Granet edhe gjithë shikuesve të Radio Televizionit 21. Sigurisht eksperiencat që kam pas në Shqipni me festivale atje janë shumë bukur të organizuara edhe ja vlen me marrë pjesë, sidomos nëse don me promovu një këngë që është fix për festival që nuk mundesh me ja realizu klipin se nuk vlerësohet edhe aq. Është mënyra më e mirë për me marrë pjesë që më vlerësu prej njerëzve të duhur. Kështu që pse jo, edhe ajo skena të jep adrenalinën e live-it, kështu që kjo ka qenë një nga arsyet që unë kam marrë pjesë në Kënga Magjike 2022 kësaj radhe. Në fakt, Armand Rigjibagliqi, kur kemi dalë në kafe së bashku për me mi tregu këngët që i ka punu për mua, i ka punu dy gjithsej, dy natyrave të ndryshme, edhe njëna prej tyre ka qenë edhe kjo apo gëzohesh, që është tashmë pjesëmarrëse në Kënga Magjike 2022. E para ishte shumë gjigande, ma filmike, mund themi. Kjo dyta ishte tamam ves, edhe në momentin që e ka marrë, më ka thonë Armendi, isha të pri që më malon mu se nëse se kishe marrë, te i kisha marrë unë edhe i kisha knuën. Kështu që është një këngë që e kam shumë për zemër dhe më pëlqen shumë. Sigurisht që i falendrona Armand Rigjibagliqit, Aida Baroku që e ka shkrujt një tekst perfekt, edhe Darko Dimitrov që e ka bo orkestrimin, edhe pasaj edhe vetës që kam dit me nxjerë me kaq emocion. Një këngë thu se e kam bo vetë edhe shifet edhe dëgjohet edhe emocioni dhe nga zërim. Për shtypjet e prisja pak a shumë që do t'ishin kaq pozitive, po jo në kaq mas kaq madhe, po gjithsesi besoj se secilit na vjen ai momenti jon edhe koha jon, qoftë për ndaj performancë mirë, qoftë për ai këngë të mirë, edhe besoj që kjo është kënga që më ka shpreh më të mirën temën. Edhe sigurisht që krejt komentin ka qenë pozitive dhe po vazhdojnë të ma bojnë share këngën e për rrjetet sociale, qka është shumë e rëndësishme për një këngëtar ku të është pjesë një kompeticioni, sidomos një festival. Për paraqitjen, kemi qenë tu përgatit me krejt bashkëpunëtor qysh në muajin maj, ndoshta edhe më herët. Qoftë sa i përket studios muzikore, këto kur u përfundon pjesa e audios, sigurisht pjesa vizuale ishte një tjetër gjë që unë jam shumë detajiste për ata që më njohin. Sigurisht që e kom kështu rëndësi bashkë me Egzan Kazagicin që më ka përgatit veshjen, është shumë detajiste dhe aje dhe më ka kuptu botën, kështu që më ka paraqit në skenën e Këngës Magjike në mënyrën më të mirë të mundshme. Sigurisht krejt e din që këngët e mia janë shumica para kësaj, janë shkrujt në prej meje, e sigurisht ne ku shkruajmë tekste këngëtarët edhe vetë, shkëpusim copsa nga jeta jonë edhe ka diçka edhe nga jeta jonë përveç nga ato që ne bazohemi edhe nga të tjere shoshnia ose ndonjë çifti caktuar që na bën përshtypje jeta tëne. Po, më së shumëti, sigurisht, ka të bëj me copza nga jeta ime. Po, pak e dramatizojmë se kemi qef. Sigurisht,
sigurisht që do më gëzonte shumë çmimi i parë, po edhe në momentin ku jam shku me e kërku një kong të Armendra Gjivagigi, këmë thonë, e du një kong gjigande, se në për projekte muzikore, këto që në matë tjeshta me videoklipe që i realizoj, nuk është se e japë maksimumin, sepse jam ma komerciale. Ndërsa kjo ka qenë fix kong për festivalet dhe kom dosh një kong për vend par, po vendi par është për mu, kur konga shpërndohet dhe pëlqejet nga masa madhe në gjitha treva shqiptare. Ka shko rëndësi për mu, më këndu, më mësu teksti prej tjerve edhe me shpërndohet kongën sa ma shumë. Kjo është një fitore e madhe për mu. Nuk është se i them dikuj apo gëzosh direkt, po mund të mirët edhe si dedikim. Kemi shumë raste kur i pysim njerëzit a je mirë, kështu që pse mos me i pyte dhe apo gëzohesh ta shërtutje. Kështu që kujti pështatet teksti, le ta përdorin edhe le ta pysim njerën tjetrin apo gëzohesh, sepse duhet të kemi edhe gëzime njetë. Shumë faleminderit për këtë intervist, Granit, ishte knaci. Ju përshëndes gjithve atyre që në ndjekën edhe shpresoj që ka mos të përtu konga e ma punksohësh, klikoni tek YouTube atje. Shumë sukses i urojmë Vesës dhe se cilit pjesë marës në këngën magjike, festival kuj cili si vjet ka edicionin e 23. Dhe si çdo vit tjetër, Radio Televizionin 21 do të transmitoj në tët finale deri te nata e madhe e fituesve. Por të ndalemi pak tash të një koncert që mori vëmendjen shumë të madhe prej bashkëadetarëve tanë. Easy Shqip, edhe pse kishte edicionin e parë këtë vit, arriti që të mbledh mira shqiptar në Gjermani, të cilët u argëtuan me performancat e jashtëzakonshme të yjeve tanë. Kronzhitia është përfaqësuesi Izi Shqip që ndau me ne për shtypjet dhe të pathëna tashmë pasi ka përfunduar ky koncert. Organizimin për koncertin Izi Shqip ka qenë perfekt, jemi shumë të kënaqur si organizator, si staff, si tim, po edhe ashtu edhe kombëtar, të gjithë mysafirët që kanë qenë atë natë me neve, ka qenë një atmosferë e jashtëzakonshme. Sa i përket planifikimit nuk ka thoi kur gjoj jashtë asaj pjese, e vetë nga ka qenë që panajiri maj madhë në Gjermani që ka qenë që atyrt në Kënë, dhe përshkak panajirit ka posë shumë komunikacion dhe njerëz një vëndu pak për koncert, po në fund të gjithë kanë rri dhe kanë mutë me shiju koncertin në maksimum. Lajnës arena njëtë si arena maj madhë në Gjermani dhe i nxenë ma shumë se 18.000 vetë, na si Izi Shqip i kemi mbletë gati 10.000 shikus. Për shkak dinamikës së shpejtë, na si staff Izi Shqip kemi mujt me shiju koncertin që do të me shiju, për ndryshe herën tjetër ka më bajt koncertin në 2023-ën, kena me ndryshe të pik dhe kena me shiju së bashkë. Normalisht se cilë kontuar për zhëndër në vetë e ka kohë atmosferin në langës së arena. Edhe na si staff edhe publika ka qenë shumë konektum me kontorin, po ashtu edhe të gjithë publika me zveti kanë qenë shumë konektum dhe kanë koll e ka qenë një atmosferë e parushme. Se cilë kontori ka posë kërkesat e veta, po si të qoftë në fundja këna dojtë. Ka qenë surprizë për audiencën që jetojnë për muzikën popullore. Normalisht s'kam drejt me folë për qëmime sa jenë paku këngëtarët, po mëj me thonë që së nërë pa pare, në dhe cërë. Po, organizimin veqa ka fillu dhe shihemi së bashku në Izi Shqip 2023. Na si staff Izi Shqip dhe organizatorët Arjen Bekteshi dhe Arsim Nuradini, ju falenderojmë të gjithë që ka marrë pjesë në Izi Shqip. Të gjithë atyneve që e norë pianën banë botës. Zvicër, Suedi, Angli, Amerik, Kimqin, shumë qiptarë në Kënë dhe jo mirë presin në koncertin 2023-ën Izi Shqip. Këto ishin materialet e përgatitura për këtë mërkurë, se çfarë do të ndodhë nesër në showbiz. Do takohemi bashkë në 19:30 dhe do i flasim në In and Out. Natën e mirë!